Nina Xhaja nga Durrësi ndryshe njihet si vajza e luleve. Dy vite më parë, rastësish, filloi të ngri lule natyrale. Kisha lule natyrale që më kishin bërë dhurat edhe doja që t'i ruaja. Më ndodhë rërë në shtëpi edhe fillova këtë proces natyrshëm, le të themi. Lulet e saj, ndryshe nga ato natyralet, jetojnë gjatë dhe këtë e siguron rëra e detit. Baza natyrale është lulja. Edhe lulen e zhysim ose e fusim në ngjitje të lëngshëm edhe e spërkatim me rërë. Pastaj lëmë të thahet për një orë e gjysë në diell, se në një furrë të ngrohtë. Do të vazhdojmë përsëri në ngjitje edhe do të spërkatim prapë në rër, edhe pastaj filloj ngjyrosja. Rëra dhe peneli duhet të ngjyrosin me kujdes me bojën akrilik, petalet e lules. Me qënë se kjo është vetëm një trëndafil, lërtë themi një ditë e gjysë. Porosit nuk mungojnë. Dikush kërkon trëndafilin e parë të dhuruar nga i dashur i zemrës, e një tjetër lulet e diplomimit, apo ato të nuseris. Porosia e parë, kur fillova të nxirja në internet, por lërtë themi nga njerëzit e jashtëm që nuk i njoh. Si porosi, kam pasur me njerëzit që njoh shumë, me familjarët e mi, kam bërdhurata. Tinën, hajdutën e rërës, çdo mbasdite e shenë në breg të detit, duke marrë rërë që e jep jetë, lules të këputur.